tensione deri në përplasje fizike për shkuan debatin e sotëm në Parlamentin e Kosovës. Donëse nuk ishte në rendite, tensionet të ndërlidhen me gjykatën e posaçme të Kosovës për krime lufte me sjellje në Hagë. Ministra e jashtme e Kosovës, Donika Gërvalla, foli për kërkesa drejtuar asaj ditëve të fundit për dorëheqje, lidhur me deklarimet e mëhershme për çështjen e vrasjeve të pandriçuara të periudhës së pas luftës në Kosovë. Kjo gjykatë speciale në Hagë nuk është instaluar nga Serbia. Gjykata speciale në Hagë është instaluar nga ju. Pse është instaluar nga ju? Pse është instaluar nga ju? Jo vetëm që nuk e keni luftuar, nuk keni ndërmarrë asgjë, nuk keni ndërmarrë për dënimin dhe gjykimin e krimeve të pas luftës. Zonja Gërvalla tha se gjykata e posaçme shkruar nga Partia Demokratike sa ishte në pushtet. Dhe ju jeni ata që në këtë formë e keni bërë të mundur gjykatën speciale. Të mos flasim për pjesën e asaj që ju e keni votuar gjykatën speciale. Këto deklarata nxitën reagimin e rrept të deputetëve të Partisë Demokratike të Kosovës. O tur për ty, o morrë për ty. Ti je përfaçuese e Serbisë Kosovë. Ti nuk e përfaçon, ti nuk më përfaçon mua. Ti je turpi më i madh. Sot nëse do të kishin një kryeministër të përgjithshëm, sot do duhej me shkarku. Asa një minutë ti nuk mundesh me kon ministër punëve të jashtme. Ndërsa deputeti kësaj partie Bekim Haxhiu i kërkoi ministrës Gërvalla të tregojë nëse është dëshmitare në gjykatën e posaçme. Kam thonë në të kalume, ka pas deputet dhe të vendosjes që kam pagu e kam financu raporte kundër OÇK-s, dhe tar po del edhe ministra haptazi në operacion. Ja dërheqe, nëse se ke akuzim, eftoj Agmin Kurtin që të shkarkoj, sepse e torp për përfasimin tonë. Gjykata e posaçme u miratua në fillim të muajit gusht të vitit 2015 nga Parlamenti i Kosovës, ndërsa themelimi i saj pasoi hetimet e pretendimeve të të dërguarit të Këshillit të Evropës Dik Marti për përfshirjen e disa prej ish drejtuesve të ushtrisë shërimtare në krimet të luftës dhe të pasluftës në Kosovë. Ish udhëhecit e lartë të ushtrisë shërimtare të Kosovës, Hashim Thaçi, Kadri Veseli, Jaku Krasniqi e Recep Selimi, që u arrestuan në nëntor të vitit të shkuar, ndodhen në Hagë në akuzat për krime lufte dhe krime kundër njerëzimit. Javën e kaluar, gjykata refuzoi kërkesat e tyre për të mbrojtur në gjendje të lirë, por në vendim u përmend fakti se ligji për themelimin e gjykatës mundëson që një shtet i tretë mund të ofrojë garanci për të marrë dhe nëse është e nevojshme të monitorojë një të dyshuar. Por gjatë debateve u tha se disa vende, përfshirë Kroacinë, ka shprehur gatishmëri për të ofruar garanci të tilla, por të mërkurën presidenti kroat Zoran Milanović tha se nuk ka ofruar garanci për lirimin e përkohshëm të ish-presidentit të Kosovës Hashim Thaçi. Ministri i jashtëm kroat Gordan Grlić Radman, i cili po qëndron te ETA për një vizitë në Prishtinë, nuk e përmendi fare këtë çështje dhe në vend të çfarë do garancie, Kosovës i ofroi 10.000 vaksina dhuratë dhe zotimin për kundërshtuar çdo ide për ndryshim kufish në Ballkan. Për Zërin e Amerikës, Leonard Sheu, Prishtinë.